Ashtu siç kishte paralajmëruar, shoqëria civile doli sërish në protest duke kërkuar drejtësi për Jonadën, 7-vjeçaren që u godit për vdekje me gomone, nga ish policiar Jantase gjatë kohës që luante në det me Tatin. Ndryshe nga hera e parë, protestuesit përpara Ministrisë së Brendshme ishin më të pakt në numër. Në shenjë simbolike ata hodhën bojë të kuqe në muret e ministrisë, si një simbolik për gjakun e vogëlushes. I pranishëm në protest ishte edhe një jafërmi Jonada Avdis, i cili kërkoi drejtësi për humbjen e familjes së tij. Jonada kishte dy prindër, që i ka prap, por tani Jonada i ka gjithë shqiptarët prindër. Është amaneti juaj. Ndaj mbaneni, ndaj mos mbaneni. Është amaneti i gjithë shqiptarëve. Pas 40 minuta shëndrimit tek Ministria e Brendshme, turma paqësore me pankarta në duar, u zhvendos tek Kryeministria ku për disa çaste protestuesit ulën në bulevard. Në përfundim të afatit që ministrat Bledi Çuçi e Mirela Kumbaro të jepnin dorëheqjen, protestuesit avancuan me kërkesën e tyre duke kërkuar shkarkimin. Një prej tyre telefonoi kryeministrin Rama, ku t'i bëhej e ditur kërkesa e pjesëmarrësve, por ai nuk u përgjigj. Do ta presim kryeministrin? Është në skaf, është në skaf. Atëherë, kryeministri i vendit nuk e hap telefonin. Beteja shoqërisë civile për drejtësinë ndaj Jonadës do të vijojë me mbledhjen e firmave në të gjithë vendin për një peticion për shkarkimin e ministrave Çuçi e Kumbaro. Ngjarja e Himarës provokoi një reagim zinxhir të qytetarëve. Policia e shtetit dy herë fajtore në këtë ngjarje. Ka nisur një kontroll masiv në të gjithë vijën bregdetare, nga veriu në jug për të kontrolluar mjetet lundruese.